Rosaku i çuditshëm. Në një fermë pranë liçenit, një ros po priste me padurinë që vezët e saj të çelnin. Një mëngjes të ngrohtë, vezët filluan të qaheshin njëra pas tjetrës. Prej aty dolën rosak të vegjël me pushë të verdhë e të butë, por një vezë ishte më e madhe se të tjerat. Ajo qeli më ngadalë dhe prej saj doli një zog gri më i madh dhe krejt ndryshe nga të tjerët. Pse duket kaq i çuditshëm ky rosaku? Pyetën rosakët e tjerë. Rosaku gri uli kokën. Ditët kaluan, por rosaku gri nuk ndihej sikur ishte në shtëpinë e tij. Një mbrëmje, ndërsa hëna ndriçonte liçenin, ai vendosi të largohej. Ndoshta diku tjetër do të jem më i lumtur, mendoi ai. Ai eci gjatë, takoi zogj të vegjël që cicëronin, takoi bretkosa që kërcenin në baltë, takoi edhe një qenush që tunte bishtin, por askush nuk ngjante si ai. Erdhi dimri, bora mbuloi tokën dhe liçeni ngriu. Rosaku gri u fsheh pranë një shkureje dhe priti me durim që pranvera të kthehej. Kur dielli u kthye dhe akulli shkriu, ai u afrua te liçeni për të pirë ujë. Por kur pa veten, ai u habit. Në ujë nuk ishte më një rosak i trishtuar. Ishte një miell me bardhë dhe e bukur. Ai nuk u besonte syve. Jam unë? Përshpëriti ai. Në liçen po notonin 3 mjellma të tjera. Ato e pan me butësi dhe u afruan. Hajde me ne, i thanë. Ti je si ne. Për herë të parë, rosaku nuk u ndiej çuditshëm. Ai ishte si të gjitha mjellmat e tjera. Prralla mbaroi.